Zoti Shejo, ju e cilësoni në çdo fjali tuaj, në pothuajse si regjim qeverisjen e Zotit Rama. Por, ju kujtoj se në datën 14 pritet një vizitë rëndësishme, sekretari amerikan i shtetit e viziton, dhe ky është një lajm i mirë, jo vetëm për Partinë Socialiste, por par nga analistë shumë edhe për Shqipërinë. Ju kujtoj që kur presidenti Bush vizitoi Shqipërinë dhe kryeministri ishte Sali Berisha, sa kaq kishte të njëjtën jehon asaj kohe. A mund t'i paralelizojmë? Shiko, s'pari padyshim që është një lajm i rëndësishëm, është një ngjarje e rëndësishme. Unë do të konsideroj ngjarje të rëndësishme për Shqipërinë pozitive, sepse të vizitoi sekretari i shtetit të vizitoi Shqipërinë është diçka shumë e rëndësishme. Padyshim nuk është në atë nivel ku vjen presidenti i Shtetit Bashkuar të Amerikës, por pa pse prap është një veniment i rëndësishëm, siç e përshëndet zonja Hillary Clinton, që erdhi ka ardhur në Shqipëri, siç e zoti Kerry, apo siç ka qenë vizita e sekretarit të shtetit në vitin 91 që hapi rrugën pasaj dhe ndryshimit demokratike. Pra unë e konsideroj pozitive, absolutisht padyshim, nuk s'mund të thuash ndryshe, sepse marrëdhëniet tona me SBA-n duhet shkojnë duke u forcuar për ditën e neve. Në planin gjeopolitik kemi pikë referimi Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe në lidhjet me Shtetet e Bashkuara të Amerikës. Pra, në këtë prizëm është një vizitë e rëndësishme. Unë shpresoj që zoti Blinken gjithashtu të ndihmoj, të kërkoj të ndihmoj dhe në rivendosin ca rregulla kryesore të demokracisë shqiptare si janë shkelur nga ky regjim. Absolutisht. Si janë përdhosur nga ky regjim, të cilat realisht nuk ekzistojnë në Shqipëri dhe prandaj është regjim. Ju më kujtohet pse është regjim? Është regjim pikërisht për këtë arsye, sepse mohon demokracinë bazë. Ç'ndryshim ka regjimi sotëm me regjimet e tjera lindore? Ç'ndryshim ka me Rusinë ku Navalni mbahet izoluar me ca akuza absurde? Ç'ndryshim ka me vende të tjera lindore ku liderët e opozitës mbahen të izoluar? Ku nuk respektohen as rregullat bazë të demokracisë, ku kandidatët për president kontrollohen nga presidenti aktual që është në Rusi, apo dhe në vende tjera, jo vetëm Rusi lindore. Pra, është një regjimi dallohet nga shkelja e demokracisë e sot. Mos kërkojmë të shikojmë të kemi prapë ato regjimet e dikush që pushkatonin 40 veta, 30 deputet, 20 deputet, burgosin ca mira të tjera, hapshin kampin e Tepelenës, apo burgun e Spaçit. Nuk është. Regjimet moderne sot kërkojnë të mbyllin gojën me metodat së sofistikuara opozitave. Kërkojnë të izolojnë liderët e tyre, që shpondot në Shqipëri, kërkojnë nuk respektojnë rregullat bazë të demokracisë për të goditur opozitën dhe edhe mendimin demokratik. Kjo janë regjimet. Dhe prandaj unë e them dhe e tham kantën gjithmonë që regjimi shqiptare ka fituar nga lindja. Pse? Sepse në perëndim nuk pranojnë, janë papranueshëm regjimet. Perëndimi është hapësira demokratike e lirive. Regjimi jone gjen vendin e tij në lindje dhe prandaj kërkon të jetë pjesë e lindjes dhe kërkon të bllokojë. Unë e them qartësisht, ka vendi pron. Nuk dëshënon dhe kërkon të pengojë me çdo mjet artificialisht integrimin evropian të Shqipërisë, i cili integrim proces nuk ka bërë asnjë centimetër përpara që nga viti 2013 deri më sot. Dhe prap kundër këtij regjimi, ju do të mbani protestën kombëtare. Por kjo protest, zoti Shehu, a do të ketë një të vlerë pa Berishën prijës? Shiko, Berisha aty, Berisha është kryetari i PD-s. Berisha është kryetari i opozitës. Unë mendoj se Berisha është në të gjithë të lëvizje, pavarësisht nga kushtet e izolimit që është vendosur, e keni parë komunikimin e tij me njerëzit, jo vetëm mbi mjetet sociale, por edhe direkt, çdo ditë atje. Pra është një realitet që ekziston dhe që drejton opozitën shqiptare dhe edhe Partinë Demokratike, sa ish kryetari i Partisë Demokratike. O padyshim që regjimi duke kërkuar të izolojë Berishën kërkon të vështirësojë apo të handikapoj punën e Partisë Demokratike, kjo është e vërtet, unë nuk do të them jo, dhe krijon disa vështirësi, edhe kjo është e vërtet. Por mendoj që janë të tejkalueshme, bile nga ana tjetër, këto shërbejnë për të demonstruar akoma më shumë sa e thellë është regjimi i Shqipërisë, sa e rrezikshëm është regjimi i Shqipërisë dhe sa është e rëndësishme është përballja me regjimin në Shqipëri. Pra kthehet edhe anasjelltas. Kthehet edhe në mënyrë të ndryshme si një armë e demokracisë kundër regjimit. E drejtë, por ky regjim ka përpara një opozit, një opozit që sikurse thatë ju në protestën e SH-s, nuk është e përçar. Por drejtuesit e saj duket që janë. Ndaj pyetja që lind është, a jeni tani më pranë bashkimit? Shiko, së pari njërë unë të hënën që fola, po isha kur fola që jemi të bashkuar, nuk isha fjallën për deputetët të drejtën. Në tërsi, pa të shumë deputetët e shumë të rëndësishëm.
Nuk është fjalën për 10, 15, 20 apo 30 persona. Nuk është fjalën për masën e antarësisë PD-s. Para ai ishte atje. Antarët e thjeshtë PD-s, përvajsusit e seksioneve, grup seksioneve, para ta që janë në teren kudo, që kërkojnë që mendojnë vazhdimisht për Partinë Demokratike, që punojnë së bashku, që kanë strukturat. Unë për tek fjalën, se për mua Partia Demokratike, ose çdo forcë politike në botë, realisht e fortë, e madhe, e gjerë, nuk përbëhet nga 10 individ. Po përbëhet nga masa e madhe e antarëve, simpatizantëve, atyre që kanë votuar nga ata 550.000 që votuan në zgjedhjet e majit, në kushte shumë të vështira për Partinë Demokratike. Pra, unë kur flas bashkime kam në këtë kuptim bashkimin. Padyshim, deputetët, unë do them diçka, e kam thënë edhe të tjera, janë element politik të rëndësishëm, po jo gjithçka. Do them edhe këtë realist në këtë gjë. Dhe nga anëtit do them edhe këtë gjë tjetër, që deputetët janë të detyruar moralisht, politikisht, të ndjekin elektoratin. Të jenë atje kudo elektorati. Të jenë të bashkuar lart në kudo, ashtu si jemi edhe ne sot, rreth që jemi të bashkuar, jemi 40 deputetë që kemi aksione të përbashkëta në sallën e parlamentit, ashtu siç i bashkuar elektorati poshtë. Sepse një deputet që nuk ndjek elektoratin e tij, në një thepsore politike, ai divorcohet nga elektorati. Ai nuk përfaqëson me elektoratin. Ai kthehet pasaj në një deputet formal, dhe mbyll karrierën e tij si një deputet formal. Kjo është e vërteta. Pra, për mua Thelbi është bashkimi në bazë. Unë mendoj që bashkimi Partisë Demokratike është ekston. Unë shpresoj që edhe të gjithë deputetët e PD-s të bashkohen, ashtu si ne jemi bashkuar tashmë në aksionet politike brenda sa të parlamentit, edhe jashtë sa të parlamentit, që duke ditë që u bë ditën e hënë, kishte një gjë pozitive, por ama për mua thelbësore është bashkimi i elektoratit, bashkimi i antarëve, simpatizantëve i bazës Partisë Demokratike, sepse forca e një partie që ndron te baza e saj, te thelbi i saj, te kapilariteti i saj, aty është forca dhe aty është bashkimi i vërtetë i një force politike.